Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën, të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Qëndroni afër zemrës së natyrës. Shkëputuni nga jeta e përditshme dhe ngjisni një mal ose kaloni një javë në pyll. Pastrojeni shpirtin tuaj. Këto janë fjalët e Xhon Mjuer, i cili ishte një shkrimtar dhe naturalist amerikan, pra që i interesoi veçanërisht për të mësuar rreth vendeve natyrore. Përmes shkrimeve të tij, ai ndante dashurinë që kishte për vendet e papopulluara nga njerëzit. Por puna e tij më e rëndësishme ishte mbrojtja e këtyre vendeve për të gjithë njerëzit. Programi ynë për sot flet për Xhon Mjuer. Xhon Mjuer jetoi në fund të viteve 1800. Gjithashtu në ato kohë kishte shumë shkrimtar që besonin se vendet natyrore ishin të domosdoshme. Ata besonin se njerëzit duhet të përjetonin natyrën. Kësisoj ata ishin duke studiuar rëndësin e mjediseve natyrore. Por Mjuer shkruan të pak ndryshe. A i krahason të pyet me katedralet e bukura të krishtera, a i shkruan të se malet ishin hyjnore si perëndia. A i fliste rreth lavdisë së dritës natyrale. Kjo anë shpirtërore e shkrimeve të ti tërhoqi shumë prej lexuesve të ti. A i ishte në gjendje të përshkruan të bukurinë e vendeve të egra në mënyra të reja. Shkrimet e tij kanë frymzuar shumë e shumë breza që të bien në dashuri me natyrën. Mjuer u lind në vitin 1838. Baba i tij ishte drejtues në kishë dhe i kërkonte atij që të shpenzonte orë të tëra duke studiuar Biblën. Por ndryshe nga baba i tij, Mjuer kryqyrte botën natyrore për të kuptuar Perëndin. Atij nuk i pëlqente të rrinte në një vend, por donte të dilte jashtë, në vend që të rrinte brenda në shtëpi e të studionte. Mjuer shpiku shumë gjëra kur ishte i ri, përfshirë këtu edhe një pajisje që e shtynte nga krevati në mëngjes. A i tregoi këto pajisje në një panajirë në shtetin ku jetonte. Për shkak të kësaj, a i takoi një grua, e cila do të kishte shumë dikim tek ai më vonë. Emri i saj ishte Gina Kerr. Zonja Gina e nxiti Mjuerin të shkonte në universitet ku a i studioi biologji dhe gjeologji. A i e la fakultetin pa e mbaruar, por do të vazhdonte këtë studim për gjithë jetën. Dhe ai vazhdoi të ndante idenë dhe vëzhgimet e tij me zonjën Gina nëpërmjet letrave. Ajo ishte një inkurajim i rëndësishëm për punën e tij. Pas universitetit ai e përdori aftësinë për të shpikur në disa fabrika. Ai u bë i suksesshëm dhe i njohur në punën e tij. Por pastaj në vitin 1867, ai pësoi një aksident të tmerrshëm. Ai po përdorte një vegël, e cila i shpëtoi papritur nga duart, duke lënduar kështu shumë keq syrin e tij. Ati u deshte jetonte në një dhomë të errët për 6 javë që të shërohej, por shqetësoi se mos mbetej plotësisht i verbër. Kjo përvojë detyroi të mendonte rreth drejtimit që i kishte dhënë jetës. Kështu ai vendosi të ndiqte ëndrat e të studionte natyrën. Ai shkroi: "Kjo kohë e tmerrshme më ka shtyrë drejt fushave të bukura. Perëndia duhet ndonjëherë të na sjellë disa rrethana që ne të mësojmë." Kështu në shtator të vitit 1867, Mjuer filloi të ecte. A i do të ecte për gati 1600 km. A i filloi ecjen nga shteti i Indianës dhe vazhdoj të ecte me drejtim nga jugu deri në Florida. Më vonë, a i shkroi një libër rreth kësaj dhe e quajti Ecja 1600 km deri tek Gjiri. A i shmangu qytetet dhe rrugët dhe në vend të këtyre a i eci përmes shtigjeve më të egra të mundshme. Plani i tij ishte që të merrte një vark nga Florida për në Amerikën e Jugut dhe të vazhdonte ecjen. Megjithatë në Florida ai u sëmur me sëmundjen e malarias. Kështu që vazhdoi ecjen përmes Amerikës për në Kaliforni. Ai mbërriti në Kaliforni në mars të vitit 1868. Aty ai shpenzoi një javë në luginën Yosemite, e cila është një nga vendet më të bukura në SBA. Aty ka male të larta me maja të mbuluara me borë dhe gjithashtu lugina të thella dhe pyje të gjelbëruara. Në atë kohë shumë pak njerëz e kishin parë këtë vend, por gjatë asaj jave ai ra në dashuri me këtë vend të bukur dhe shkroi: "Asnjë tempull i ndërtuar me duar nuk mund të krahasohet me Yosemite-n, që është tempulli më i mirë i të gjithë tempujve të veçantë të natyrës." Mjuer jetoi në luginë për disa vite.
Ai punsoi me punë të vogla, si për shembull ruajtja e deleve dhe prerja e pemve. Ai gjithashtu ndërtoi edhe një shtëpi të vogël ku të jetonte. Ai e ndërtoi shtëpinë shumë pranë një përroi. Kështu ai mund të dëgjonte gjithmonë gurgullimin e ujit. Ai shkroi gjithashtu edhe për luginën ose maj, ku përshkruante bukurinë e asaj zone. Bëri disa vëzhgime shkencore të bimëve dhe maleve, e gjithashtu filloi të shkruaj për nevojën për të mbrojtur luginën. Në vitin 1903, presidenti Theodore Roosevelt I bëri Mjuerit një vizit. Ata ecën së bashku dhe diskutuan vlerën e këtij mjedisi natyror. Mjuer foli me Rooseveltin për ta mbrojtur zonën si një vend të egër. Atë Roosevelti I kërkoi atij t'i tregonte pjesët e egra të asaj lugine. Të dy burrat e kaluan natën në luginë dhe të nesërmen në mëngjes u zgjuan të mbuluar nga bora e re. Kjo ecje me presidentin ishte shumë e rëndësishme. Roosevelti e dinte se ky vend I bukur duhej mbrojtur. Dhe kjo përvojë çoi në zhvillimin e sistemit të parqeve kombëtare në Shtetet e Bashkuara. Këto vende natyrore janë të mbrojtura që njerëzit I përdorin dhe I shijojnë, që ishte edhe objektivi që Mjuer ndau me Rooseveltin. Mjuer shpesh njihet edhe si baba I parqeve kombëtare. Ai shkroi: "Perëndia është kujdesur për këto pemë. I ka shpëtuar nga kohët pa shi, nga sëmundja, nga bora e madhe, e nga mira stuhi dhe përmbytje. Por ai nuk mund t'i shpëtoj dot nga të marrët." Mjuer gjithashtu filloi edhe klubin Sierra, e cila vazhdon të jetë një organizatë rëndësishme në SBA për sa I përket ruajtjes dhe mbrojtjes së natyrës. Kjo organizatë punon me qeverinë dhe organizata të tjera për të mbrojtur vendet natyrore dhe gjithashtu për të përmirësuar mjedisin duke luftuar ndotjen. Më vonë gjatë jetës Mjuer u martua dhe pati fëmijë. Ai punonte në fermën e vjerrit të tij, por ai nuk mund të qëndronte për shumë gjatë në shtëpi. Bashortja e tij e dërgonte të kthehej në pyje. Edhe pse kishte një vend të ngrohtë të sigurt ku të jetonte, ai përsëri thoshte se natyra e egër ishte shtëpia e tij e vërtet. Ai shkroi: "Malet po thorrasin dhe unë duhet të shkoj." Ai vazhdoi punën e tij gjatë gjithë jetës së vet për të mbrojtur vendet natyrore dhe vazhdoi të shkruante gjithashtu. Ai shkroi rreth 12 libra dhe mbi 300 tregime të shkurtra. Vepra e tij vazhdon të nxisë shumë njerëz që ta vazhdojnë edhe sot punën e tij. Çdo person ka nevojë për të bukurën, njësoj siç ka nevojë për bukën. Ka nevojë për vende ku të luajë dhe të lutet, ku natyra mund të shërojë dhe të forcojë trupin dhe shpirtin. #thurje. Njihuni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të reja mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje. Njihuni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7.